Po du pak me bo kështu ma relaksu se këtë muhabetin, mos mi u mërzit, qysh me festu. Edhe qka është festa mas pari? Festa është ngjarje e madhe, e rëndësishme, qoftë me karakter fetar, kombëtar ose global, e cila përsëritet ose çdo javë, ose çdo vit, ose çdo dekadë, decenije, milenium e kështu me radhë. Tash, qysh me festu hoxh? Qysh me festu? Unë i kam do këshilla qysh me festu, normal për veti dhe për juve. Kur po tham qysh me festu, jo veç Bajramin, edhe 28 nëntorin, edhe 17 shkurtin. E para e punës që du të me bon fest është me thy rutinën. Rutinë është një punë që e bon për dit. Për dit, kalon monotoni, mërzitesh. Punon mekanikisht, dur të punojnë mekanikisht, nuk është aty truni heq. Do më thonë, rutina është kur ti e bën një punë çdo ditë edhe kalon monotoni pak. Çka është festa? Festa me thy rutinën, me prish rutinën, mos me bot njëjtën. A dini çka ka boz Muhamedi alayhis salam? Kur dal me shku në Bajram, i ka ra qësoj udhe, u këthy për një tjetërës udhe. Mos me shku për një tjetërës udhe. Për shambull, kush ka me shku në punë sot? Kush ka me shku në punë? Kini me shku dikush punë. Me shka shkoni në punë? Me kere, sot kam me shku. Po, interesantë me shku kam, me thy rutinën. Ja me shku me tren, me thy monotonin, me thy bajatizmin, me bu diçka pa lidhje që se bo kur. A dini pse vllazni? Shini se është pak filozofike, a? Njeriu kur e bën një sen rutin, nuk e shijon. Nuk e shijon. Kur të thesh rutinën, je këtu. A din kur kënaqet njeri? Vetëm kur është prezent këtu. Me bën me tik që tash me aty, ti nuk kënaqesh. Për mu kënaq, do të me konë këtu dhe tash. Për mu kënaq, do të me konë këtu dhe tash. Vetëm në situatën kur je këtu dhe tash, e shijon. Si je këtu dhe si je tash. Shkoj jeta. Për shembull, unë e gjithë e kom gjitat kapuqin e hoxhës, sot e ngjes plisin. Çka me thy rutinën. Kur shkojsh te shtëpia, o, thujnë çka ke bu kështu. Çatëre. Kur të habiten njerëzit që je të bu diçka, çatëre je të e festu. Kur thujnë, mos ke gabu nëse një me qëllim jam të bo. Domethënë, kur bëjsh diçka, kur thesh një rutinë, që njerëz çuditen çka ke bo, çatë je të e bo festën, o kupton. Nëse sot je i rëndëmt, nëse sot je si gjithë, i bjen që nuk e ke festu. Nëse se ke thy rutinën sot, nëse se ke bo naj çudi sot, naj diçka të veçantë sot, domethënë nuk je të e festu festën. Festa është përpjekja e njerëzve me ndryshu atë rutinën ose jetën e përditshme. E dyta është bëni diçka që ja u kënaq shpirtin juve. Veç që në mos është haram. Haram s'bën me konë. A dini pse? Sepse çdo popull e ka mënyrën e vet gëzimit, mënyrën e vet festimit. Çdo familje ka mënyrën e vet të festimit. Çdo individ e ka mënyrën e festimit. A dini pse çdo individ? Se edhe me moshë varet. Sepse edhe me kalimin e moshës, domethënë gjana të relaksojnë. Ma i ri të relakson diçka tjetër. Në moshë të relakson diçka tjetër. Në pleqni të relakson diçka tjetër. Prandaj secili duhet me manifestu një gëzim që i përshtatet moshës, kulturës ti, familjes ti, e kështu me radhë. Treta, se di veç po kam qef këta trit me më kuptua. Për Bajram, për më knaq fort, du të më këthy me bo diçka kur je kanë fëmi që ke bo. Kur je kanë fëmi. Për shembull, mu mi ka kojt lpisat shumë. Edhe për Bajram, është mirë lpisa. Po se besoni, me ne pru dikush një lpis për Bajram. Me atë me lash. Se këtë kujton, apo kujton? E katërta është me knu. Me knu. Mja thonë kongës, e valës, e gazmendit, e këndimit. Edhe mos më tut se këtu normal
na jena në hall edhe me do fetar që si në të e marrë vesh fen. Na jena në hall. Na jena në hall me do njerë që veç kur të ka vaj e kiamet din me konë fetar. Ku hoxha kur të është për dek, qëfar spjegimit bënd të knaqa. A kur të gzim, si a theta gjithë fjale, së mësu i shkreti. Kur pas spjegu gzimin, kur pas spjegu kongën, veç mërzi, deq, qëfar të vajzi për dek. E keni patë na kur të vjen hoxha, hoxh folë se sot është e jotja, dhe më thonë veç kur des është e hoxhës. Pasi kina një problem, sidomos këta që janë edhe si fetar ka pak. Për shembull, këta që janë mësus, hoxh, kryefamiljar, plak, pak si plak, këta kanë atë orën e vetë, prestigjin, edhe s'dojnë me prish ato. Qysh hoxha është shambull, do të menajt veç serios, veç që më rëllë. Hej njerëz, nuk na vynë që si shambull tyra. Një mësus që nuk kesh kur nuk na duhet. Një mësus që nuk din me kesh, nuk na duhet. Një plak që s'din me lu, e s'din me kesh, nuk na duhet. Nuk është model i joni, a njëri që rënë si statuj, si cungë. As dihet kur o nervaz, as dihet kur është dikzum, as dihet kur ka bajram, as dihet kur ka Ramazan. Aj, pse? Pse mos me malë pisen? Jo, hoqë se këta, ti du të me konë njëri serios, nuk përna duhen që si njerëz. Se këta njerëz jenë të pakapshëm. Neve na vynë një hoqë, një mësus, një profesor, një politikan, që din me lu, din mu vesh trenerka, din me najt me popull, din mu kesh, din me gzu, që shtu na duhet neve. Apo kuptani? Neve nuk na duhen personalitete me prestigj. S'kesh ky se ka orë ky. Me bo me kesh e marri fëmija për kom. Qasja jonë për njerin serios është qasje gabume. Njerëzit serios, din me lujt, din me kesh. Nuk na prishet burnia nëse sot për bajram bojna dykun vale. Nuk prishet burnia. Burnia është tip top. As mu së më prishet hoxhallaku nëse keshi, luj me juve, knoj me juve. Dhe me thonë, neve nuk na vynë që si modelet të ngurta, që as din me kesh, as din me luas, janë personalitete. Hoxha zguzon me duhet me goditun me najt. Pse? Pse duhet kështu me bo? A bom ju pyt diçka. Qysh kajnë fëmija? Qysh kajnë fëmija? Qysh kajnë fëmija? Kalzëm një qysh kajnë. Qajnë. Kajnë me lot, kajnë krejt, komplet kajnë. Qysh kajnë të mlejt? Një farë, do me deka. Hej, o njëri, ti ki energji negative. Kaj shlirë? Kaj, qite. E kuptani, ajo është një energji negative. Pse nuk kanë shlirë ti? Pse s'kanë shlirë? Se marre me të po dikush të kajtë. Kaj shlirë. Aj tjetëri, ta është e kundër ta, kur të kesh. A din kështu, O vlla, pse s'kesh mirë? Pse s'kesh me krejt zemrën? Pse s'kesh me krejt gojen? Pse nuk kesh komplet? Pse kesh ashtu i shtrydhun? Gabim është kjo, ti je ty e shtopu energjin. Kur të kesh me krejt gojen, merr energji pozitive. Kur të kajsh me krejt trupin, e qet në energji negative. Është normal kjo, s'do të muni asnjë, domethënë këto janë ndjenja këtë normale, kuptoni? Domethënë kena komplekse. Na kur të kajna më nohë me stopu. Kur të keshim, zguzojna me kesh lirë. Pse duhet me bo kështu? Qka është feja? Ju lutna qka feja? Feja mu largu, feja është me pështu pe robris njeriut, vetë Zotit. Për mua më rëndësi, vetë Zotit jam. Pse duhet me kanu në i prokupun qa thuti për mu? është problemi jyti aj, ti mund më pasi nati, ti mund me kanu negativ njeri, vetë zimi që është problemi jyti. Pse duhet mu merën me ty? Unë e veç me vetë vetën ti me merë. Kur të më keshit, keshi fort. Kur të më knohet, qohna knoj midis restorani. Pa asë një problem. Ajo shpirti jam. Pse du të me vujtune, që ka thuj njerëzit? Lironu për i këtyne gjona, sepse mendimet e njerëzve, gjykimet e njerëzve zakonisht janë, kryesisht janë negative. Njerëzit janë të prinë me të gjyku negativisht në shumicën e rasteve. E funit, para se me përmbyll, është më mënu me i gzu tjerë që i ki për rreth, ty fillu prej bashortes, fëmive, farefisit, shokve, me konë maksimalisht i hareshëm, sepse ty e shumëzu gëzimin, rritet